O beb, kush ta bëri bukën? Ilnisa dhe Meritoni gjithnjë e më të afërt me njëri tjetrin. Ilnisa dhe Meritoni janë parë gjithmonë më të afërt me njëri tjetrin, ku ditën djeshme ajo është drejtuar Meritonit me shumë përkëdheli. O beb, kush ta bëri bukën? Në këtë moment, kanë ndërhyrë Merit teksa e ka pyetur. Jepi pak vezë Ilnisës ti ndaje me të, kështu e lë dashurën tënde ti? Pa gjë? Ndërkohë, sigurisht Ilnisa tashmë nuk është më lider e shtëpisë, këtë role ka marrë Egla. Banorët shpesh kanë treguar pa kënaqësi kundrejt saj në mënyrën se si ajo i ndan punën dhe mënyrën se si drejton gjithçka.